Zoja e Zotrin, mirë se erdhët në sezon në rit apartamenti 2XL, ju e dini çdo të martë në ora 21 në ekranin e Vision Plus, në të vetmin vend ku e qeshur është kult. Kështu që, sigla, fillojmë! Zotrimi mbrava mi se erdhe të sezonin e ri të apartamentit 2XL. Një duar të vidhe në sport për të gjithë publikun që ka arru këtu në Crystal Center. Falenderit gjithë që në ndisi për kajqpiteve. Në edhiri që kjo është i vetë një vënd kjo qeshur ashkull. Është një spektakel i cili është pas kenar aktorët marrë vetë në fillimin e historisë. Ate që urderoj unë në kupje. Është një spektakel i bazuar në improvizimin. Pa u mërkollit të trasin me tuar drogjitje. Zonja dhe Zotrin Eglin Laknori Pisha Ruse. Gjalli me origina austriake, i cili fatkesisht është shritur në lagjën e higjenës dhe pasoja duken. Egi, përshëndetje. Rofti Gjena. Rofti Gjena, je për shumë seksi sot. Falenderit. Je për shumë seksi. Falenderit. Pse po rinat pozicionat sot? Është mënyrë falënderimi. Për të gjitha vajzat Egi fatkesisht është i martuar. Por kjo s'do të thotë që ai nuk bën trati bashkëtorë. Mbaj gom rezervën gjithmonë. Mirë, pas Egit vjen dikush që i ka dhënë shumë skenën shqiptare. I ka dhënë shumë skenën shqiptare, ai ka mbi 15 vjet që është në skenë, ka punuar pafund. Zoja dhe Zotrin vjen i malli, i paharrueshmi, giganti. E nisi në këmbë dhe erdi deri në Tiranë e pushtoi atë ashtu siç vetëm ai di. Vjen Cupi. Nga Tepelena në këm pushtoi Tiranën. Ju të gjithë mendoni se ai është, ama duhet ta themi Cupi që ti je Serbesa e Ali Pasha Tepelenës. Oh. A? Oh, do bëjmë analizën. Mirë, nuk e di. Okej. Tani, treshja finale. Me në krye atë, të bukurin e dheut. Njeriu i cili sot këtë sezon fakt ka ndryshuar në flokët, i ka bërë, ka zbuluar berber, si bukuri Albano Bogdo! Si bukuri, wow! Që i ka nëva vetën. Albano në gushe, i shuar të një lorë në vërim. Nuk dhe aja të dorën, nëmë të zakonës në tirë, dhe shumë në një të shtatës. Se ka luat, mirë, për në i 10.000 lekshë. Së bëhet la. Si jeni mirë, si ka luat. Albano. Natëm, ba. Albano, tako kolegët. Po, pëse ti takoj me këta isha mrapa, dhe rëta shikë. Shko atje. Mirë, e mbyllim me Albanon. Albano, si që dini, është super form fizike, është dofsuar djeshëm këtë sezon. Ja, fare. Ok, Albano, të e pak publiku sa shumë gjanike. Më falë, si? Të e publiku sa gjanike, sa i do ata. Nga 1-10. Po. Minus 4. Ok, mirë, zdoj e më dotim, tani vjen, a i një ndryshe si Titani. Titani, po më pëseri në këmba, po Titani. Njeri u që dhe kjo erdi të tirar me kongola dhe që atere nuk është këpust më. Zdoj e më dotim, Julian Deda! Ndrëma. Në botën e krimit, a i një e që njeri në cukalqër. Okej, atëre... Banë, e, si banë asë... Ej, paske unë nuk to se i kishtë direktus, ishte bërë modernë, sot? Mje, diqo, i sekon. Unë dua një duar në kitje për Julin. Se? Sepse, Juli... është një jetë në skemë. Ha, pa. Dhe që këtu është fillon talja fund shpindës? Jo, ka një jetë në skenë edhe më në fundë, me që më tha Albano, mori vendimin që të bëhet sunet.
që. Au. Julian. Të bën filmet? Të bën filmet të atrugitje. Për të dytën herë. Mirë, me sigurisht në fund të mungonte. Ai është një artist i mirë, është një artist i cili ka kaluar kufit e skenës shqiptare, ka interpretuar në disa gjuhë të botës, njihet për gjuhën e tij mandarin e zotron, mandarin. Operon kryesisht në qarkun e Pukës, por ka zbritur dhe ai sigurisht jo me gondola, po me avion, ka ardhur dhe ka pushtuar dhe ai Tiranën, zonën zotrin i madhi i Parismi, Visja Lukcenaj. Okay. Kemi kukull aty, a kam prasht. Albano ishe shumë tendencioz e duar tërgjitja jote, ishe komplet jo e dashur ndaj kolegu, të lutën duar një putje në buzë me Visjanin. Hajde, hajde! Puse, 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 puse! Qo, Albano, qo? Leta të puse. Ne nuk drejtojmë emisione investigative të urit, puzemi në buzë. Jemi... Ok, mirë, në regu. Kjo ishte me kujnë për fiksfarë, më duket. Ishte me kujnë për fiksfarë. Hajde, hajde. Mirë, jemi gati për filluar shfaqe, jemi gati publiku? Faleminderit, po. Ok, zonë e zotrin... Prit, prit, se si kemi të tërë, mo kemi dhe të tjerë. Kemi atë... Jo, tani kur e mbyllëm shfaqe në vjetor... është një 36 se quna është aty. Kur e mbyllëm... Me duar të vjetë, një sekund, gati. Me si po, kush me si po e preta? Një sekund, një sekund. Ka një problem... Ju e një të veqen ju, tiki tiki... Më diqo, Juli, më diqo. Kur e mbyllëm shfaqe në vjetor, quditrisht në ahumë në dy aktorët e tjerë, nuk e din ku janë. E një me të kanë shumë nga puna, e sigur. Po këto së ngrejnë dhe telefonat. Nuk është me Eliona. Kanë filluar një. Atere, zonja dhe zotrin, Andrea dhe Eliona kanë 3 muaj në një krevat bashk në shpina apartamentit të Xtrës, dhe koqin e tjerë nuk ishim këtu. Qëpar të ndodhe në të 3 muaj? Zbuloj Julian bashk me kolegët. E, nga veprimi... Më mërë fryma, dohet. O Juli! O Juli! Juli, po si i këtë para 3 muaj është në latë këtu, ma? Më falë, po 3 muaj këtu, a? Pa, në mos 3 muaj, 2 muaj e ca ditë. Po. 3 muaj su bënd të ma. Po, ju të dy... Po qarë, ma, ne të dy? Se na të shmenë dhe erseka, po na thonë erseksa, ma. O Julia e mbyllët derën në haruat brënda. Po ju të dy qarë, Cubi, foli pak. 3 muaj këtu pra. Cubi, foli pak. Ja se flasim shumë e femra me. Eliona, se të është 2 muaj edhe... Po, këtu brënda, 2. Qa ti the, morbur? Ishe edhe ti brënda mu. Po, këtu mo isha dhe unë 2 muaj. Ja, qëfar bëtë? Qëfar bët mu ju të dy këtu, 2 muaj, qëfar bët? Po këti që mu 2 muaj mbaruan fare, qëfar të benim? U lodhe, e? Po këti që mu u tretën fare 2 muaj. Klasifisionit. U ekipë na u mërë fryma, ma. Sa u bët ju këtu, sa? 2 muaj e gjysë në fix në këtu. Po mirë, 2 muaj e gjysë, nuk e fute e njëshin klapa? Po s'kishim fletore që... Po bamjet, nuk e oj që qimet bamjet dhe... Kut gatuajon këtu më, kut gatuajon këtu më? Kut gatuajon këtu më, ne vdishem për të mrenë mërë. Dy muaj e gjysë... Po ujnë kanarinës, nuk e drove! Po ku kemi kanarina në këtu më, Egi? Po dushit, nuk e o dhe uje! Po dushit e mërë të vetë ujnë, ma. O, Egi, basë nuk je shumë qartë... Basë sarohet me Elion. Lere se zdi Visjani, Oljona, si e të keqen? Mirë. Më falë, e ke prasysh kalin? E? Po, kafshën. Një sekundë mërë burë të Shqipërit të sëroj. Që ishte jo? Po. Kalin mu. A, kalin. Aha, po, kafshën kalin, po. Qysha visja. A i pe antena, pup. Mirë, se nuk në shiko, Oljona. Po. Ke prasysh sanduicin? Po. Sanduicin që hajë? Me prosut. Me prosut ose me odëg? Po, me hako. A pak a shumë? Po. A keni ngrënju?
Po ne ato akot që ishin këtu hëngrëm, se s'kishim çanë. Amo, Visian, e lere se si që pyete, futja këtë është. E se ju seron Albano. A, Albano. Pal, një sekund, një sekund. Amo, se vdishem, s'kemi zbritur atë nga krevatin. Ti mos, me ty shumë tirë s'kam pun. Po ti o femre pa besë. Unë piva. Po të kam ofruar parajsen. Të kam ofruar dhe në 2600 lekë të vjetra, të rishin natë me mua, këtë 3 muaj me këtë. Nuk kam që të them. Juli, mere situatën në dorë. O që të da marrë, Albano, hajde, hajde. Hajde, hajde, që unë i pak, që, mësini që këtë dy karike t'i e glem, dy karike, hajde, që, ullu, që unë? Që, unë gritë e Leona, që unë? Hajde, ullu të thafë sapuni, ullu. Po ku kishë sapun këtu, më në rrë? Meri në pyëtë, Julian. Parë të të ullesh, që? Qoqë, përshëndet e publiku njerë, për më nga për kotë, ha. Atër, Parë keni... Jo, mo, përshëndet, jo, mo... E, mos të këtheni personale, ha? Ku t'ju, mo, qa keme ne... Më falë, qëfar keni bërë këto dy muaj aty brënda poshtë kuvertës? Mos marë fryma. Kemi vdekur, Juli, kemi mbaruar, jemi tretur fare. Përveç kësaj. Çfarë? Jam djersitur shumë, Juli. Ke djersitur shumë. Juli, të sqarojmë, po çfarë kemi djersitur, mos se unë refuzoja ta bënim gjatë gjithë kohës, më të lutem tani. Më reagoja, jo nuk do ta bëjmë, jo do ta nisim të lozim sot, jo do lozim nesër, jo nuk do ta bëjmë nesër. Ç'do të thotë Andi tani, unë rezistova, po në fund mbajta dot. Po pse? Pse rezistove ti, dhe ndoj shok të ndimonte? Po s'kishim njeri, mo ishin dyrë kyqur, zdillim do. Kishe frikë mos të hante? Po kush do ma hante, more? Kishe frikë mos gjele qelë si brëna dhe dera, zdilte më? Po jo, mo kësha frikë, më vinde... Po më vinde zorët... Qa bët, na e tregoni që qa bët? Duket se pas në fluar qashti? Po qaj bët, E duka deci fjore, rumane... Tiri të daska, tiri të daska, 1, 2, 3... Qyqa... Po jo, idiot, më falj sekund të se... Po tre muaj... Qoqa... Si ka nërda, 38 veta, duan vetëm një mundësi. Ti ke pas 3 muaj, e ke me uaj që ka deci fjari, rëvane. Për mos e ndroni me pasë. Përçak do idiot si rëvë, pa ajo është qimje me bukër rëvë. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nuk e kapja do. Këtë kështë e bërë. O, Albano. Qaj të bomër, plak. Sa e bukur këtë. Po unë kujtova se ti... I eftuar dhe shpjaj me së të bëjmë. O tefta, për ju se keni normal, ma. O Albano, unë kujtova se ti ishe qënë bobë mërë, plak. Qënë bobë bjamë. Kujtova se ishe qënë të mom. Po të kishin lujt atë lojën mërë, plak. Tyri ty, ku shullje i pari karike. Ajde, budalajt. Po s'kish... Pra, e një mjë, a i keni marri, laqë të përja? Se ma shë e lojët? Po tyri ty, tre mujnë krevat, tyri ty. Po kap në të lojnë atyra, ma, kemi gali shkur të apici. Po kap në të lojnë, ma? Qa të bënin, ma, qa të bënin? Po e që të losnin, shpijash, doktorash, kemi pasku e tërdikur. O, qëna, një sekund, më të ashtë, seriosisht e keni me këto njëherë? Kam dy muaj, ma, aty brënda, të ashtë. Po, pa, qa të bënin? Zoti, ma, seks, qëfar duhet të bënin? Na falë se e. Pa diri quna, fa. E pra? What does it mean this? Quna. Ama që? Pusho. Qfar po ndodh me ne që s'na shkoj mëndja të kjo? Më falë. Kam falë. Mos keni aplikuar për kredit but dhe do një cilë? Jo. Po plak, mos kanë bëjnë që u kanë fillu hakë shumë perime, apo s'ka? Kam unë një teori. Mbase nga Qelionën e shofim si motor dhe unë personalisht, vetë si Albano se kam parë kur në kontekst seksual. Jo. Unë e kam parë... Jo! Asirë! Jo, qëne! Jemi gati ta fillojmë shfaqen? Tani që jemi gjithë? Po. Po, okej, zoja dhe zotri, një duat rëgjire për gjithë aktorët. Tani... Si motor dhe kur gjithë Dalim të gjithë jashtë, Juliani e Ribrënda, si gjithmonë e... Atere, Juli e Ribrënda, tjerët dalin jashtë. Okej, me ra, pikni. Edhe Albano. Hajde, pane. Dele banja jashtë, gjithoni pak minutën. E pashtë, ha? Bajnë që këtë se mra. Atere. Edhe ti e peset, pashtë.